Të nderuar shikues, po ju njohemi pas syrën e shtypit për ditën e sotme, e hënë 12 qershor 2017. Do të nisim me gazetën Panorama, e cila çelët me kryetitullin. Flet kreu i SSH, rritet mosha mesatare, si ndryshojnë pensionet. Zbardhet raportin stat, mosha mesatare nga 32 vjeç ka shkuar në 37 vjeç. Flet kreu i Institutit të Sigurimeve, si ndikon për pensionet. Shkrim në faqen 7. Arrestohet i dyshuari për vrasjen e komisarit. Zbulohet porosia që mori nga burgjet e Zvicrës. Policia dhe prokuroria prangosin 24-vjeçarin Mikel Shallari, si u zbulua nga rrobat, pasi qelloi Artan Cukun. Opinion nga Aurel Blasari, se i vjetër është ky banalitet në faqen 19. Nga Florian Kalaja, sërish vetingu në gjykatën kushtetuese. Nga e Marvër Maltezi, sheshi Skënderbej, miliona euro për çfarë? Një alternativë për ballë asgjësë. Intervista, flet ish presidenti, Meta në fushat, s'ka bërë betimin. Mejdani, qeverisja PSPD pas zgjedhjeve së shtabu, kushtet që të kenë rezultat në faqet 4 dhe 5. Kreu i qeverisë Ramas ka motiv të rinë në karrigen e kryeministrit si deri më sot. Kolegji Mehmet Akif në Genius në New York. Në Kosovë, bloku i UÇK-s fiton zgjedhjet, Haradinaj gati për kryeministër. Për bashkin, kona i LSI, pse është koha për drejtim të rinë në kavaj në faqen 6. Do të ecim me gazetën Shekulli. Raporti, Shqipëria kaloi 41 ton drogë. Antidroga italiane bën bilancin e sasisë së hashashit të sekuestruar për Tejo Trantos. Shifrat mes 2015-ës dhe 2016-ës, sasitë më dha të transportuara drejt brigjeve të Italisë. Shqiptarët stotrojnë në mënyrë ekskluzive itinerarin e krijuar nga Ballkani drejt Italisë, pikat nga ku niset kanabisi në faqet 16 dhe 17. Provat me ADN, killeri komisar Cukut traktohet nga gjurmët në Zvicër. Policia arreston Mikel Shallarin, ndërsa po udhëtonte me të dashurën. Çfarë i tha 24-vjeçari prokurorisë dhe jeta e tij luksoze?
I superkërkuari shqiptari ndiqen nga FBI kapet në Londër me 850.000 euro. Në faqen 17. Shqipëria tronditi Izraelin fitore 3-0. Armando Sadiku shënon 2 gola dhe akmerret ndaj humbjes që psoi në Elbasan që zhvillua në 1% të lartë. Fushata në Lezhë, Kryemadhi, ka ardhur koha që t'i japin fund Tiranisë. Zgjedhjet, koalicioni i UÇK-s fitues, vetëvendosja renditet e dyta. LDK-ja dhe koalicioni i saj marrin rezultatin më zhgënjues në histori. Pjesëmarrja në votime arrin vetëm 41% të zgjedhësve. Shkodër, humbi gjyqin e pensionit, gjendet i vetvarur 66 vjeçari i zhdukur. Pas 2 ditë kërkimesh, familjarët e gjenë Muhamet Ahirin të varur në një pem rreth 500 metra nga rruga kryesore Gurizi, Mjet. Edukimi në teatr. Kapitani nxënësit e duan si një lëndë të veçantë në shkollë. Heci me Gazetën Shqiptare. Arestohet vrasësi me pagesi Artan Cukut, kush është Mikel Shalari dhe detajet që çua në zbulimin e ti. Ekzekutimi ish komisarit të policisë, Hakit Çako, nuk e dim kush është porositësi, prokuroria i ofruan bashkëpunim, nuk pranon krimin. Lazimi, LSI, plan konkret për 170.000 vende pune. Sekretari ekonomik në LSI, investimet do të jenë infrastrukturë jo në fasada. Programi LSI, ulje drastike taksash dhe luft informalitetit. Rama, koalicioni PS-LSI ka bërë shumë, tani duam timonin e reformave. Sot, 26 vjetori i Partisë Socialiste, kush janë të ftuarit? Kryeministri, nuk rri në kryet e qeverisë nëse administrata do të jetë peng i partive, në faqen 3. Kreu i PD Lulzim Basha, me timon pa timon,
Asnjë s'flet për ju. Parlamenti i ri, Haradina i poshtë vend vendosjen, deli pari në zgjedhje. Eliminatorët Shqipëria i kthen në reston Izraelit 3-0. Emrat e ndryshimet ATP, statusi se cilës pronë durës Shijak, Kruj dhe Vorë. Reportaj librash të fëmijët me sy drejt humnerës. Model suksesi, Angela Merkel. Opinioni ditës, pse ky i nat rus me malin e zi? Do të eci me gazetën koha jonë. Gjela, Rama Basha janë kundur shuba dhe reformës. Janë fakir të dy nëse mendojnë se mund të dalin kundur Amerikës dhe kërkesës së shqiptarve për drejtësi. Alati i kryeministrit Edi Rama ngre dyshime të forta për interesat që fshihen pas pazarit të mesnatës së 17 majit mes kreut të PS dhe kreut të PD. Shqipëria hakmeret nda Izraelit, ku që zinë fitojnë me golat e Sadikujt dhe me Mushajt. Monika Kryemadhi, LSI është e vetëmja forcë politike që do të qeverisi me përullësi. Editorial. Dhe për budallën të na marrin, kjo është e tepërt populli dashur në faqen 2. Denuncimi. Vangel Tavo, policia dhe kandidatët e Partisë Socialiste po bëjnë presion në fëmijëve 10 vjeçar. Kreu i PD Lulzim Basha, unë nuk bëj premtime, por ja plane konkret në faqen 5. Kryeministri Edi Rama, e duam timonin e pushtetit vetëm për vete, në faqen 4. Kreu i lësërir reagon për Ramën Petrit Vasili, po të kishte vetëm për të gjithë qeveri, do të ahite Shqipërinë në gremin. Zgjedhjet në Kosovë, koalicioni PDK-AK, Nisma kryeson rezultatet.
Hetimet, arrestohet vrasës i ish komisarit Artan Tuku. Eci me gazetën Telegraf. Përgatitet dosja, ishulli i Sazanit jepet me koncesion. Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Mbrojtjes dhe Bashkia e Vlorës bashkohen për të ideuar kalimin e zonës turistike të privatët. Me një afat 30 vjeçar, projekti mund të kushtoj 450 milion euro. Vërmiku, mirënjohje e Laboris. Fshati i njohur i Vlorës nderohet nga shoqata Laboria. Vlerësim për punën e luftën e brezave të tërë dhe intelektualve të shquar, si Xhule Çiraku, Dervish Lilaj, Kundret Muzuri, Bajram Tushi, Felek Bleta e të tjerë. Deklarata, Habit Edi Rama, iki nga kryeministër nëse administrata është peng i partive të koalicionit, në faqen 3. Plani për bizneset, premtimi i bashës, tatimorët do të mbyllen në kazerm, pull daluese nëse paguen taksat. Kreu i Libras Blushi, PS dhe PD drejt bashkëqeverisjes, vetëm Berisha mund ta bëj Ramën kryeministër, në faqen 5. Politika e ditës, Petrit Vasili, policia e mbyti vendin me drogë. Vëngjush Dako, reforma për të bërë shtet. Eduard Docaj, pse i duhet timoni kreu të Partisë Socialiste? Aktualitet, pëzullohen lëvizjet e shqiptarve drejtë Greqisë. Vrau ish komisarin Cuku, prangoset ekzekutori. Administrata në izolim, përplasen institucionet. Opinion dhe koment, fushata e çuditshme me tepsi e timon, nga Bardhi Berberi. Pelgjet që fithin milionat e koncesioneve nga përparim Halili, në faqen 6. Mozaik dhe aktualitet. Zgjedhjet në Kosovë, koalicioni i Haradinajt i pari, rezultat spektakolar për vetvendosjen. Sot, 6 vjet nga zgjedhja e Ded Edmond Brahimajt, kryegjysh botrori bektashizmit.
Mjeksi, artriti reumatoid, mjekimet që qetësojnë dhimbjet e kyçeve, ushqimet për të sëmurët me astma. Sporti në Telegraf. Shqipëria triumfon në Izrael. Golat e Sadikut dhe Memushajt mbajtën gjallë ëndrrën e botrorit. Do të ecim me gazetën Mapo. Premtimi Rama. Jo kryeministër nëse do kem nevoj për LSI-n. Kreu i Partisë Socialiste ka deklaruar dje se nuk ka asnjë motiv për të qëndruar kryeministër nëse do të duhet të qeverisë me partitë vogla që i bëjnë presion. Ai ka deklaruar se për këtë arsye është shumë e nevojshme që në 25 qershor të marrë 71 mandate deputetësh. LSI ka reaguar dje duke deklaruar se Rama nëse ka pushtetin vetëm përbën rrezik për vendin, shkrim në faqen 3. Zgjedhjet, Kosovë. Zgjedhjet i fiton krahu i luftës, Haradinaj kryeministër. Institucionet që dalin nga këto zgjedhje do të përballen me probleme të mëdha si çështja e kufirit me Malin e Zi, bisedimet me Serbin, si dhe përballja me gjykatën e posaçme për krime lufte. Editoriali ditës nga Ervisi Ljazaj. Theresa May nuk është Margaret Thatcher. Profil: Olsi Çukaj dhe sfida e të rinjve në politikë. Debati për çmimin kadare, shpërthen Mimoza Ahmeti, ka ardhur koha që shkrimtari përëndi t'ju hap udhën të rinjve. Suplement Mapa Universitet, inovacioni fushatës së re të UET, konservatorizmi. Fitoria 0-3, Shqipëria hakmerret ndaj Izraelit. Kujdesin të drejtuar nga Gjani Di Biazi ka arritur një fitore të mrekullueshme në Izrael ndaj kombëtarisë së vendase në kuadër të kualifikuesve për botrorin e Rusisë. Do të ecim me gazetën Standard. Timoni i makinës. Kur Fatos Nano ishte shofer, e Rama pasagjer, dhe një prapasken mbi takimin e të dy miqve. Sulmi, Rama. Nuk ka motiv të jem kryeministër me partinë e tepsis, Vasili. Po ta kisha vetëm të gjithë qeverin, ai do ta hipte Shqipërinë në gremin. Gjendet i dyshuari. Policia arreston 24 vjeçarin Shallari. Zbuluam ekzekutorin e ish oficerit Artan Cuku. Haki Çako. Po punohet për të gjetur bashkëpunëtorët. Prokurori. E dim që ka shkelur këmbën. S'pranon asgjë.
Lulzim Basha, paratë e shtetit nuk do të hidhen për palma, por për investime që ndihmojnë ekonominë. Shkrim në faqen 3. Kryemadhi në Lezhë. Kjo është një tirani që oligarkia ka kërkuar të vendosë në të gjithë Shqipërinë. Ruçi në Fier, pas 25 qershorit, ju garantoj se nuk do të ketë koalicion me PD dhe as me LSI, në faqen 4. Kontrollet, arrestohen 17 persona në Rinas, 4 tentojnë të nxjerrin nga Shqipëria miliona euro. Vota në favor të Partisë Socialiste, Matura hije dyshimi për daljen e tezave të provimeve të gjullet tërsis në faqen 18. Do të ecim me gazetën Dita. Nga fatos tarifa, pse gënjejnë politikanët? Premtimet e pambajtura dhe zgjedhës që mashtrohen, a ka ende shpresë për një popull që e ka humbur besimin? Rasti Veliaj në Tiranë dhe një paralele midis politikanëve botror dhe atyre në Shqipëri, në faqet 2 dhe 3. Arrestohet në Tiranë vrasës i Ertan Cukut, e traktoi ADN-ja. Shëndetësi, rreziqe tek fëmia kur nëna përdor alkol gjatë shtatzanisë. Rezultatet e para zgjedhjet në Kosovë, fiton krahu i luftës, koalicion me Albin Kurtin. Super Sadiku, rikthehet Shqipëria e bukur e madhe, ajo Europianit 3-0 në Izrael, shkëlqejnë Sadiku dhe Strakosha. Do të ecim me informacionet sportive dhe ndalemi tek Sport Express. Në kishit munguar, pas 5 humbjesh radhazi, frenohet hemoragjia dhe rikthehet Shqipëria që na dhuroi një ëndër të quajtur Europian. Hakmarrja ndaj Izraelit, Sadiku i papërmbajtshëm, jemi të tretët. Opinion nga Gjergji Stefa, ishte Shqipëria e Europianit. Trajneri Debiazi driblon sërish e ardhmja, flas pas 2 ditësh. Personazhi Sadiku pa krip një ekip që kishte humbur shijen. Të veçantat, spikeri tifoz, vërshëllima dhe hysa i gjakosit nga festa. Sot shpresat, Bushi fitoi me Estonin dhe nis ëndra.
Volejbol, Euroliga 2017. Erbil Rabiti, legend, Shqipëria thyen Bielorusin. Kualifikueset e botrorit, Italia stërvitet me elite shtenjë, Spanja ruan kreun. Kosova, humbje dhe turp, tani Bunjaku rrezikon seriozisht në faqe 9. Do të ecim me panorama sport. Hakmarje perfekte. Izrael-Shqipëri 0-3. Fitore spektakolare pas njollës në Elbasan. Debiazi së mësë revanshi federatës. Debiazi, e parandjeva që në mars, duhet të fitonim 4-0. Fest si kuzhinier, Sadiku, u kthyem reston izraelitëve. Pikantet, trajneri kapet Miroshin dhe u bën zbor ndihmësve. Mavraj, shiriti një ëndër, nuk kemi qenë në krizë në faqe 2 deri në faqen 7. Analiza, fitore historike, ekipi dhe shpirti në fushë. E Liga Europës, vajzat kuqezi përmbysin Bielorusin dhe shpresojnë kualifikimin. Volejbol femra, Shqipëria dhuron spektakël. Eliminatoret, Turqia mund Kosovën, Ujkani Luma Kuzash në faqen 24. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miropafshim.